Niveli i humbjeve në rrjetin e shpërndarjes së energjisë elektrike për 8 mujor në vitin 2018 u regjistrua në nivelin 24.4%, duke shënuar rënjën e krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Sipas treguesve të operatorëve të shpërndarjes së energjisë elektrike, reduktimi i humbjeve arrin në 3.1% më pak në raport me 8 mujor në vitin e kaluar, ku ky tregues ishte 27.5%. Kjo uli i adresohet kryesisht rritjes së investimeve në rrjetin e shpërndarjes, ndërkohë që paralelisht OSHE raporton edhe rritje të ardhurave për 8 mujorin. Sipas të dhënave gjatë periudhës janar-gusht, u aketuan 43.7 miliardë lekë apo 1.1 miliard lekë më shumë në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas të dhënave gjatë 8 mujor 2017, u arketuan 42.6 miliard lekë apo 2.8% më pak se viti aktual. Aktualisht kompania e shpërndarjes është duke realizuar ndarjen e 3 kompani, ndërsa ka hapur edhe një tender me objekt inventarizimin dhe vlerësimin aktivëve materiale afatgjat, një procedurë që hapur ndarjes financiare të kompanisë, ndërkohë që për të finalizuar të gjithë procesin, do nevojitet pikërisht ndarja financiare dhe ajo aseteve që disponon kompania. Ndarja OSHE-s është një detyrim që lind nga ligji që rregullon sektorin energjisë e ka për qëllim menaxhimin më eficient dhe shërbimin më cilësor ndaj klientëve.